Pas muajt mars të këti viti, ku situata e pandemis globale ndikoi në rënjën e transportit të mallrave me kontener, shifrat e përpunimit të tyre në portin e Durrësit kanë ardhur duke u rritur. Nga të dhënat e sektorit të statistikave, mësohet se në muajin prill dhe maj 2020 është regjistruar numri më i madh i kontenierve të përpunuar gjatë këti viti, përkatësisht 12.224 TU dhe 13.003 TU njësi kontenerike. Që nga fillimi këti viti në morin 6, i dedikuar vetëm për kontenierët, janë përpunuar gjithsej 64 anije të specializuara me afro 578.000 ton mallra të ndryshëm, dërsa numri i kontenierve arrin në 51.378 njësi kontenerike TU. 29% e kontenierve janë nisur për eksport, ndërsa pjesa tjetër ka mbritur në Durrës me mallra importi.